الركن الرابع من أركان الإيمان الإيمان بالأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام. Shtylla e katërt prej shtyllave të besimit është besimi në profetët dhe të dërguarit e Allahut. Nu'min bi annahum 'abid la ya'budun wa rusul la yakdhabun 'alayhim as-salatu was-salam. Ne pikë pari besojmë se ata janë rob ose skllav të Allahut që nuk adhurojnë dhe janë të dërguar që nuk përgjigjen. Wa anna Allah arsalahum. Dhe që Allahu i ka dërguar ata. Wa awha ilayhim. Dhe i ka shpall atyre. Wa ayyadhum bil ayat. Dhe i ka ndihmuar me argumente. Wa annahum addu kull ma atamanahum Allah subhanahu wa ta'ala alayh. Dhe që ata e kanë realizuar gjithë atë që Allahu ja ka lënë përsipër prej porosisë dhe amanitet. Wa nashu al-umma akmal nash kana min al-anbiya' ur-rusul alayhi salatu wassalam. Njerëzit që kanë këshilluar më së miri dhe më së bukur e u kanë ndesh njerëzit مينن كان تين بروفيت وبلغوا كل ما امرهم الله سبحانه وتعالى بتبليغ لم يكتموا شيئا كان كمتوان جهات الله يا كان اوردروا تا كمتوين نو كان لن ازي مانكو وقاموا بجميع انواع الجهاد ذي كان بر جهات لويا تا بربيكه نؤمن بجميع الانبياء والرسل عليهم الصلاه والسلام يبسويم جهات بروفيتت لا تدرغواريت بابرداليم وبما علم ان الله سبحانه وتعالى من اسمائهم dhe besojmë gjithashtu ato emra që Allah na ka informuar lidhur me to. Wa sifatihim. Dhe cilësitë e tyre. Wal ayat allati a'idhum Allah subhanahu wa ta'ala biha. Dhe argumentet me të cilat Allah i ka ndihmuar ata. Wal akhbar allati ja'at 'anhum. Dhe lajmet që kanë ardhur prej tyre. Wa anna awwal al-anbiya Adam alayhi as-salatu was-salam. Dhe se profeti i parë është Ademi alayhis salam. Wa khatam wa awwal ar-rusul Nuh alayhi as-salatu was-salam. Kurse i dërguari i parë është Nuhi alayhis salam. Wa khatam al-anbiya ur-rusul Muhammad alayhi as-salatu was-salam. Kul man idda'a an-nubuwwa aw ar-risala ba'da mawti alayhi as-salatu was-salam fa huwa wallahi kadhib wa kafir kufran akbar wallahu a'lam. Dhe besojmë që mula e profetëve është Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Kushdo që pretendon pas tij se është profet, ne dëshmojmë pa kurfarë dyshime me betim të fuqishëm që ai është gënjeshtar dhe është pabesimtar i dalur prej fesë. Dhe Allahu e din më së miri.